Në një deklarat për mediat, avokati Gens Gjokutaj tha se shkak për shtyrën e gjyqit të Sali Berishës është për shkelja fatave nga ana e gjykatës. Zoti Berisha nuk ishte e nevojshëm për të paraqitur. Në seancat procedurale prania e tij nuk është e nevojshme. Në seancat kur do jetë domosdoshme, prezenca e tij për të shpjeguar një rrethan fakti do të çmohet si dhe nga ne dhe ai u shpreh avokati. Gjokuta i tha nga ana e gjykatës ishte shkelur afati 10 ditore njoftimit dhe dita e shortimit të çështjes. Kështu për shkak të pavlefshmërisë së njoftimit dhe për shkak të volumit jashtëzakonshëm të dosjes, seanca u shty për datën 25 nëntor në orën 12. U shkua tek verifikimi i palëve të konstatimi i këtij shkaku. Këtu u ndërpre për të na dhënë kohë ne. Ne kemi pasur në kërkimet më frekuente për çështjen e revokimit të masës. Katë po e milirin personalet Berisha. Zoti Berisha nuk është i nevojshëm për të paraqitur në seancat procedurale, prania e tij nuk është e nevojshëm. Në seancat ku do të jetë domosdoshme prezenca e tij për shpjeguar një rrethan fakti do të shmohet si nga ne dhe nga ai, përsëriti avokati. Po ashtu avokati deklaroi se ata do të kërkojnë pushimin e çështjes më pas. Vendimarja është e gjykatës. Çështja nuk ka as dyshimin më të vogël të arsyeshëm se ne jemi referuar masës sigurimit dhe llogaritme prova, kështu që sigurisht ne do të kërkojmë pushimin e çështjes pasi vendimarja është e gjykatës, palët janë në kërkim, tha avokati. Prej dhjetorit kaluar, Berisha e Malltezi mbahen të izoluar në një banesë pasi gjykata ka caktuar masën e arrestit shtëpiak për dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani. Sali Berisha, ish-kryeministri, akuzohet për korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhur vendor, krye në bashkëpunim Malltezin, parashikuar nga neni 260 e 25 i kodit penal. Jamarbër Malltezi, dhënë ish-kryeministrit, akuzohet për korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhur vendor, krye në bashkëpunim me Sali Berishën pasi në marrëveshjen me këtë të fundit, duke shfrytzuar pushtetin e ish-kryeministrit, ka arritur të marrë përfitime të parregullta. Akuzohet dhe për pastrimin e produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale parashikuar nga neni 287 paragrafi 2 i kodit penal. Ndërkohë Fatmir Bektashi, ndërtuesi, akuzohet për korrupsion aktiv të funksionarëve të lartë shtetëror parashikuar nga neni 245 i kodit penal dhe pastrim parash. Jimmy Pegeja, ortaku i Malltezit, trashëgimtar i tokës dhe bashkëpronari on plan, akuzohet për pastrim parash. Andi Apostina, financiera që kryen të gjitha operacionet financiare ligjore të on plan, SHPK akuzohet për pastrim parash.